mit una çfarë un jam Gradi ndërsa ky është Fabiani. Ne të kemi një lojë në Free Fire. Nëse dini, mund të na mund na çoni ftesë. Gradi 1 2 3 4, Fabian 1 2 3 5. Po, ky e ka vuar ashtu si ti thoj shefi. Kurse ne vetë dy do të shbëjmë diçka tek kjo fleta. Ne jemi artistë mirë, dhe do të shkruajmë diçka të pabesueshme. Na, kjo është çanta joni që kemi në çdo pajisje. Kemi Doreza Boxi, do të bëjmë box ditën tjetër. Nesër do të bëjmë box me një dy çuna që na kanë sharë. Shumë keq. Ja, përshëndetje Fabian. Mua më ka sharë çuna, ka emrin Isti. Në gjestja, të da e kapim shpulla të rive, shumë, da e kapim jaf klasin. Në ti... Vëra, bëllë përsion, mëj që tu në parët, ma të njaj ka se jafë, e të rritë, a figurë. E të vazonë. Mirë pavshim. Pavshim. Kao.